është deputeti shqiptar që do të dhuroj rogën e ti për 6 vajzat jetime në Kukës. Pavarësisht se politikanët janë njerëzit më të pasur në Shqipëri, veprat e tyre të bamirësis janë shumë të pakta. Por së fundmi, deputeti Partisë Demokratike Agron Shehaj i ka habitur të gjithë kur ka deklaruar se rogën e ti si deputet për sa kohë të jetë i tillë do të dhuroj për vajzat jetime, që një studio televizive transmetoi ditën e martë në darkë rastin e tyre tragjik. Jam i detyruar dhe e bëj me kënaqësi që rogën që do të marrë si deputet t'ia dhuroj këtyre vajzave për aq kohë sa unë të jem deputet, ka thënë Shehaj. Gjithashtu ai ka theksuar se kjo është shumë pak, pasi është i bindur se kjo nuk është zgjidhja.